Përse mjekët mbathin nallane? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Po thuaj se nuk ka asnjë mjek I cili nuk I mbath këtë lloj këpuce, mirë po përse I mbathin ato? Si duket ekziston një sër arsyesh përse nallanet janë më të preferuara nga mjekët dhe përse pa ato nuk mund ta imagjinojmë punën e tyre. Nallanet u mundësojnë infermierëve dhe mjekëve mbështetje e cila u ndihmon që të kenë më pak dhëmbje në këmbë, nyja, gjunjë dhe në kuriz, gjë që është shumë më rëndësi, sepse ata kalojnë mjaft kohë duke lëvizur në këmbë, ndonjëherë as që kanë shans për të pushuar. Nallanet e mira janë dizajnuar në mënyrë speciale për punë në vende të cilat nënkuptojnë qëndrim të gjatë në këmbë. Në situata të këtilla janë më të dobishme se sa atletet dhe këpucët, por gjithashtu janë të mbyllura dhe I mbrojnë gishtat, transmeton telegrafi. Gjithashtu ato janë të mbrojtura nga lëndimet eventuale për shkak të rënjeve të objekteve, posaçërisht atyre të mbrojta siç janë bisturitë e kirurgëve, goditjeve nga mjetet jo të mbrojta dhe nga rrjedhja e lëngjeve të rrezikshme si edhe lëngjet trupore. Nallanet nuk kanë rripa të komplikuar, andaj mbathja dhe zbathja është e lehtë dhe pa kurfar stresi dhe nevoje për t'u përkulur. Nuk janë të gjitha nallanet njësoj të mira, andaj duhet kushtuar kujdes komfortit, përkrahjes, sigurisë të cilën ofrojnë, stabilitetit si dhe në çfarë mase zvogëlojnë stresin. Lloji I veçantë I nallaneve janë ato të kirurgëve, të cilat janë të punuara për mjekët dhe infermierët të cilët marrin pjesë në operacione. Këto mbathje I mbajnë këmbët të pushuara edhe pas ndërresës prej 12 orësh, sepse eliminojnë dhëmbjen e shpinës. Janë të punuara kryesisht nga lëkura dhe leth pastrohen, ndërkaq materiali është cilësor dhe I rezistueshëm. Nallanet janë të dobishme, sepse pengojnë rëshqitjen, sepse në spitale dyshemeja vazhdimisht pastrohet. Kur personeli mjekësor ngutet që të arrijë te pacienti, është shumë më rëndësi që të mund të vrapojnë në për dysheme të lagësht kur e kërkon nevoja. E fundit që u nevojitet mjekve derisa vrapojnë për t'u shpëtuar jetën pacientëve është që të mendojnë për atë se mund të rëshasin dhe të rëzohen, apo që ajo vërtet edhe të ndollë.